Një nga personalitetet më të spikatura në këto treva është edhe mjeshtri madh nderi kombit Deli Metaliaj, që un kam kënaqësinë ta kem sot në emisionin Quo Vadis. Përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën tonë për të qenë pjesë e kësaj hapësire. Faleminderit dhe mirë se erdhët në luginin e Valbonës, në vendin e ciklit e krishtlindjes. Të ajkunës edhe të shtati mire o gjeto bashomujës, bukurit e rradhat që ka Shqipëria. Ju vazhdoni edhe të keni ka shumë të forta lidhjet me rënjë tuaja, me vendin tuaj, me vendin në cilën lindët edhe u rritët, pavarësisht se bodha në kohët e sot me lëviz shumë shpet edhe njerëzit lëvizin nga një vend në një vend tjetër, ju keni u thuar pa fund, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, pse ka që fort lidhja me originën? Unë gjithmonë kom menduar në fillim të jetë vendlindjes time, sepse arti është vlera e një kombi. Dhe gjithmonë kom menduar të jetë për vendlindjen time, për rrethin tim, pastaj të jetë për kombin tim. Nga do që kom shkuar, ku do që kom vajtur, kom interpretuar. Pluhin në kombëve të mija, kom lënë në çdo skenë të botës po thuajse, po kënaqësinë më të madhe e ndigjoj në rrafshin e dukagjinit që quhet Tërpoja, Peja, Gjakova. Këtu e një adlirësin time. Linda në këta gorë, që kur këta gorë mu më kanë thirë përsëri, edhe në këta gorë prapë du të bëjë atë moralin tim. Atë, ku unë du të shkoj botën e përtejme. Ju keni mbi 52 vite e karierë artistike. I mbani mund kur kanë qërë në fillesat? Unë në tu përkujton të heroj poplë Bajram Curi, Shpela Dragobisë, atë poshtë i thomë në maskollate, edhe isha në moshën 6 vjetë. Në atë ko, ishte sekretar i parë nga, se a i shtanat bilmet kishte nga Skrapaj, 20 dërmishi. O fëmi i vogël, s'kisha pa kur as fëzëmonik, as klarinet, sepse dhjetë që ishte vite 60. Ku isha vëta për herë të parë, më nga të smunë dhe shka në shpirt, edhe më thunë, delë kërse, se kërsimi të rëpojës është improvizim. Tre mi vetë improvizojnë njëni me tjetët. Edhe, ku e shofë zëmonikë, në kërë, unë kërcej, po ashtë bukur sa më mafun gjithë, bila i sekretoj, po mi dha dhe ishin lek, ta që kur, po ishin shumë, edhe këte fmi, tha, ne do të aqojmë e shkollë, muzikës e të baletit. Unë e jëmë një piplafë së Gusins, jëmë një vunthesh, ishin rrëthona, ta që kur djetë edhe politika, se një vajza që isha ratis, atë 50, ishin disa gjana që së mundësua jo punë. Pastaj ne u futa në shkollë të djeqarë në Dërgobi, kom pas rasin, plus që kom pas bashkëfshatare, po dhe mësuse, artistën e madhe të shqiptarisë Fatime Sokolin, aja ma pa prirën talentin, dhe në 66 në bëjnë festival i shkollave në qytetin e Bajram Curit asaj kohë, edhe aty unë i hodha hapat e partë kërcimit, në 67 në bëjnë festival i verjor në Kalan e Lezhës, për kujtë morë në Skënderbeut, mishin pjesë, gjithë pjesë e virut gjerë që në dhe unë në aty, Koljakova ishte kryetari jurie, unë me një vajzë më dhanë shmimin laureati festivalit. Në qëfar moshe, sa vjetë ishe në atë kohë? Në 67 isha 13 vjetë. 13 vjetë? 13 vjetë. Atër ishte shia e pare marjës e një shmimi? Do më dhanë ishte hera parë që dilja nga Tërpoja jashtë, preferisë Tërpojës. Si të duk në atë kohë? Edhe në atë kohë, bota shpirtore një të një, që kur ka pa majën e qëllët, që kur zdo gjo së me zinë të gjumi, shikoj e andërën, nga emocionet. Edhe që atë, në 68 në bo festivali komtar i Gjerkasës, edhe aty jëmë pra që i Gjerkasës, që këmë kërsyu për herët parë kala Gjerkasës, Konispol, Saran, Përmet, Tepilin, dhe më honë aty një knajsi shpirtore, aty e hodha hapin, aty filloj të ndi artin, që është dhe më honë, sepse aty njoha shumë artista, ma fronin artista të ndaj për që afonin. Në Gjerkasë ishte maese Panajet Kanoqi, qëli e kompas pedagog, fëmi jashtë vogël, më tha, pa hajde këtu të Gjorgji, vajta, tha ti do bosh një artisti madhë edhe më përqafi. Dhe pastaj kom qenë pjesëtar gjitha festivaleve të Gjerkasës, në 74 u bë festivali Ballkanik, Nohër, kem shku me Kuksin, atëherë jam shpall valtari më i mirë në Ballkan, isha gjali 20 vjet. Si ishte atëherë për edhe për familjen, të kishte mbështetur që në fillim familja që në moshën 6 vjeç ku të spikatën për të vazhduar rrugën e artit, apo kishin tjera ëndra për ty? Nëna ime është rritë në
Vuta, aja ka pasi motër në Bosnë, sa aje, aja kishte fituat kulturën e... Aso e thështë e ti du të mejës, do më thonë, mi qepte ato robat këmëtare, mi bënte me dorë vetë. Donte me më thonë hapin, do më thonë, se donte artin, dinte, se dinte edhe gjunë atyne, po dhe tonën edhe, gjithmonë thështë edhe që të fërcoshtë, nuk do të kush, ajo më thështë e zaharë për venën, po se kuptoj atje, ato të apishtu, nuk e, nga i gugët, sepse tep me mishë, nuk e tep energji. Edhe që aty pasaj, unë mora hapat e mirë. Dola 7-4 jashtë, i ka pastaj 80-ën, 76-ën, 89-ën, atës në mërë. Ka në ditët e sot me të rinjë që i pëlqen valja në Tropoj dhe që e ndjekin këtë rrugëtim? Pa 4 vjetës isha në punë, se 3 vjetë këm dollë pesë, këm pas 60 fëmi. 60 fëmi? Po, që i donë kërcimi. Ka shumë. Edhe ne e thomi bile, ku linë Tropojën, i linë kërcimtarë. E gëzënë, se vetë bjeshka, vetë natyra, vetë kjo zonë, jep se duku hëdhë nga shkambin, shkambin nga gujnë, gugullimat e valbonës, jep atë ritmi në atë lojnë e kërcimit. Përndaj, 10 Tropojon, 50 ishin, se cili shprej atë që indjen në një ritëm 2-4, ty këse ndrësh, ndrësh, a ndrësh, e pa të botën shprej një dramatikin, një epikin, një lirikin, një erotikin. Gjestilacioni tyne e botën shpirtuar, atë që indjen aji në primjet ritmi 2-4 apo muzikës. Ju keni performuar në shumë skena, në Shqipëri edhe në skena ndërkombëtare. Cili është vendi që ju frymëzon më shumë për të... Unë kom dhënë koncerte edhe në Michigan, edhe në New York, kom dhënë koncerte në Gjermani, në Jeruzalem, ku do në botë. E kom pasë ndër vetëm të kërcej edhe tjep një preferencë timin, një valë time, në plave gosi aty ku më kishte lindur nona, sepse në Tropoj unë më rrimë. Keni performuar aty? Edhe unë në vitet e 90 isha vizitor, se në 80-ën kom dhënë koncert në plave gosi, edhe zemra më bëmarë. Pastaj ëndra ime me më dhe ka qenë kur shliru Kosova, edhe unë e kisha ëndër e shikoja Kosovën, edhe atë në rafshin dhe gacinit kom 2000 sa u hapë veni, o kom bë valë, kom interpretu vetë në verrat luks, atë në 2000, 90.000 vetë, aty së kur unë u rrita, aty mora hapë. Se ne e kishim ëndër, se kisha vajzën e ashtë, se ne im të gëshëtum Gjakov, Tropoj, edhe ajo ka qenë knesia me më dhe ime. Dërsa, për emocione shpirtore, në vitin 83, më ansamblë shtetit, kemë pasboj valë, për 100 vjetorin e lidhjes PZ, ishte gjithë biroja politike, aty kisha emocionet më të mëdha, son një bi një fshatoj nga Lugina e Dragobis, nga venja i Kunc, dalë për para një biroje, performoj atë talentin që kisha one. Aty në ku këmë bërë valën, ma e se kanon që më ka hedhë qafë, dhe mu më kanë rarë lotë, nga jo gëzim, nga jo ndjenë që kisha. Pande nga do ku që kom shkua, unë përse i më këthyë të këve lindja im. Aty ku thira babë dhe nonë. Ta ta gurë që mu më lidhen që shkeli e lash plunin e kom vetë nga. Edhe në këte ven, unë papë du të vdes që shpirti jem për e sotë në qilë. Është shumë interesante historia juaj, po e keni trashguar? E kanë që fëmijët? I kom e... Një dy djemë agje, ecin, dy djemë të mi, që një ideal jetën Angliti, të ka nejtë Zvicër, dhe në klasë të të. Po jo, këmë pas që janë nga, ata janë shumë gjatë, ma gjatë, unë një të ata janë nga një natë e dy, po nuk e, e shikoj e brumin, nuk arrinin, dhe më thënë, se zanotë jo dërë. Êshtë dhe talent, edhe në të. Dhe talent. Kras një jutë, natyre ja falë edhe talent. Kështu që nuk e kanë pas ata sin që të bëhen, se unë, po duhet një dosë talenti për te i punës edhe vullnetit ja, për të quar për para. Vetë vetë ju, vetë natyra ta jepë talentin, lindë me talentin. Që momenti ku shumica rendë drejt plajit, ju e kaloni pjesën më të madhët kohës këtu, edhe në verë? Une, këmë vajtë edhe në plajsh, për ju e gjështu, po në zakon në është dalë në bjeshkë. E ju e dja e pishave, është i lash numër një për mëlqin, për mushkrit. Ma te për më pëlqe, ju e dja e bjeshve, kua Markov që e vagmali i bishët në mëna, se sa plajë. Po për interes, do gruem, duhet më shku me më fëtet edhe mendimin e gruës, e kom pas kratë djatë gruën, dhe më që ku jem njoftë të dhejtën që më martu më rapa, ajo ka qenë bështetë si imja, ka bon robat, më ka pritë miqët, këngëtarët, artistat, dhe falë sotit që natyra më adhuroj ato që ta kom bashkëshortë, tash 20 vjetë,
sepse ajo më ka dhënë shumë krah. Dhe kur është ankuar, është ankuar gjatë viteve të martesës që ti ikon shumë kohë nëpër festivale, me koncerte, ti bën qef andej, ndërsa unë rris fëmijët. Fati mirë që edhe ajo ka pas shkollë, domethënë me mesëm edhe latin e kuptonte, e lexonte, edhe më thoshte, ta ka dhënë natyra. Zdu që ta këpës njojnë kratë që të lëmbe, pa krajnë tjetër, pa ndaj esma ta dy kratë. Edhe unë e kom vlesu dhe kom respektu, ku do në botë që kom shkua, ku do në Shqipëri në gjithë të cepër Kosovë, Malzi, Shkope, ande, përsi së ku e kisha kra vetës, së ku e më flistë në zemër të, pa ndaj ajo ka qenë krajnë djathi, mi që më ka dhënë krajnë. Ju keni marrë shumë tituj, keni performuar në shumë skena, keni një dëshirë apo diçka që do doni t'ishte ndryshe? T'ishte bërë më mirë në këto vite për vëndin tuaj, për rënjët tuaj. Ndoshta t'ishte vendos një tekst më i madhë, ndoshta t'ishte promovuar më shumë, ndoshta t'i njihej më shumë. Diçka që do doni t'ishte ndryshe. Tani po ta mendojmë, gjona t'ecin me kohën. Ne çdo vit, për në verë në maj, ne hapim pikën turistike të Luginës Valbonës, në patronazhit e presidentit të Unionit Artistik Kombi Shqiptar, ku ne i mbledhim gjithë artistët, gjithë edhe trojeve etnike shqiptare, nga Maqedonjave ju shqiptarët, nga shqiptarët e Molizit, Kosovës, Çamri, edhe këtu bëhen 300 artista. Ne plus si kërcim, hedhim valë, shikojnë, do mi prezentu me këtë bukurit natyrës tonë, ne bëjmë edhe ushqimet e tradisë, me flimë, me kaçimak, me syltjash, me mozëzirë, me mishtë pjekun në saqa, me bukë misin nga ato që i bëjmë, vetëm për të josh njërzit, për të jafurë sa më tepër që të vinë. Natyrë. Sepse unë kom edhe një astit e një dveçonë, se unë kom qenë edhe gjelok. Gjithë ta shkembejnë që i shëfë rrëthe për shakë, të gjithë janë bi ujë. Janë zonë gëllqerore. Tu ka bëoksitet, Balkan të boksitet ma të cilësis, po vetëm me këtë boksit mund të bëhen avionat e NATO, se është alumini cilësis, po. Kallë në qërem atje në vargmallin e birë, dhe në kofi me dëtranin, është polimetalet. Pasaj në zonën me gjakove një në kromet. Së në kompunua me naftën, që dalë një 88 produkte, gorish, kocull, sevastër, patos, visok, firë, kuqov, dhe më honë, edhe jo kërshetu të ashti e bukre e veriut, me gjithë të pasurit, me gjithë atë të tjugut. Domthon, kjo është një diçka prallore dhe këtu kush vjen, këto pishat, ky ujë Valbonës të bën të hash 5 herë ditë, 6-8 me një herë ushqimin. Okej. Pra nuk shëndoshesh, ëh, se ata këtu është edhe vetëm gjë që nuk shëndoshesh. Ka 3 orë bjen thedh, 3 orë bjen plavë gusin, 3 orë bjen Gjakov, domthon me kom se kështu në makinë 40 minuta shkon Gjakov, ndërsa udhtimi për në thedh shkon 3 orë, janë rrugë të shkurta. Këto jezerca ka 5 liçej atje. Janë me ujë, verë dimë liçej. Janë me ujë. Këto është plana e Ibrahim Jakupit i thumë ne. Ajo për të vejnë dorë, ajo është një del një mërkullej për ski. Unë këmë qenë Davos, në Arosë, këmë pa. Po bukurin që i mërë edhe ndimin kjo, është bukurin janë rralë. Vetë zëti e ka goditën në këtë mënyrë dhe e ka rrugullua që të vinë 20 e joshën. Të lagja imi e qumë hajdoj motin, atje është si sy një kartë që është Office Sounds, atje bërohu nga Shkombi, po është vend i pashfrytëzuar, edhe 2 orë bjen curra tjetër për lidhesh me zonën tjetër të dukagjimit. Domthonë, vetë ky pozicion gjeografik, vetë të biesh, sikur të ftojnë. Hajde një tonë e thotë, te pari në bjeshve, do të rinjallë, do t'jep shpresë, do t'jep krathët. Edhe kështu që une, nga do që shkoj, unë du të këthejmë të. Këtu e një vjetën më lirë. Kur keni qënë fëmi dhe jetonit në këto zonë gjatë gjithë kohës, në Dragobin, Valbon, i përshkonit me këmë këto rrugë që përmëndë pak më parë, thethin, do shta, se jezerësa mund tjetë shumë e vështirë? Unë këmë qenë gjelog. Për 3 orë këmë dalë një zesi, lypsha, boksitit, gjitha këtë rrugë të unë i këmë përshkonit. Po pas ke qënë shumë i fuqishëm, se për 3 orë është... Në prestigje këm dalë një zërës, këm dalë atin kolat, këm dalë pesmarë ku ishë boksidin, marë. Për thuj se unë njësa nga Bajram Curi, dalë qa posh moj e sekrave, bisha gjithë aty një bjeshve, aty dilja mërë në dite edhe vija këto. Dhe më më dhoshë njëve edhe impulsivitetin, gjallërin, se vetë bjesht të frimzojnë të tepin një ujtë të pasë. Një mashin borë me shiqer, me qumë shdelje, e bërë një më aty. Si më bërësirë, si akullore e sot, a? Ja kalua, ajo bi, ja kalua akullore. Lullështë të bërë njësë.
E kishit menduar në njëherë që do të ishte zona e Tropojës, zona e Valbonës, ka shumë e populluar nga turistë, do të njënin ka shumë, do të adonin ka shumë të huaj për të vizituar? Fale kove që erdhen, në të njëshin e mra, pasu në dola, më kësha dalë heret jashtë, e kësha pa, po ishin kushtës edhe sfrisit dhe të shikoj, dijen ato, du t'i pajnojmë, a ishtë tanë kishtë atë bilmet, Për një dit nga që kësha pa jashtë, kësha dalë hetë, e dhja që do këtë vlera dhe do vinë njëzit. Po, nuk e shpreja, e që shpreja. Kështu që ishte i diçka e veçonta dhe prandej unë e ndroja dhe mende dhe kur shumë largu, që e kom shpi në Tiron, shkoj një natë flej, 120.000 dhe shpi, i thëm 2 litre, rruj për ku të martu është i kishë, vjerë, edhe nuk më ka bollu më veç. Këtu e një knesin shpirtnore, këtu më zë gjumi më mirë. Sa muaj të vidit të rikë tu, përgjithisht? Unë e pëthuj se rrip Gjithë vitin? Gjithë vitin. Gjithë vitin. Pa, rrëj atje. Edhe në dimër që është shumë tot? Dimi bilajon për që më bje bërë atje, kom i shpi druni me 5-6 dhoma, kom bëj i shpi i dhomë tjetër më o gjak, kom i një dyqen asko, kom do pula, mere, mjeli kops, livizi, ku bje të bërë, dalë atë, bëj gjiro, dalë tak, me qifte për gjapë, në i lepër, zotë trovë, dhe më në kaloj, sukur, edhe ku bje bërë, su kom thonë ato bërë, ato pisha që ullit, Deli i e joni, ti do vishë të njërin të ndës, së kërë fleqë të tina, së kërë më thë tajkunja, së kërë këtë joni, një vetën shumë të lirë. Edhe jom te për energjike, maj vetë. Të pëlqente geologjia që disa vite u shkëpute nga tu për të punuar? Edhe kur isha i vogël, një ju ka pa ndinë. Edhe kuriozitet? Po, edhe kuriozitet. Një fëmijë me rreti, venja 5-6 lojna, po atë që ta mojnë, atë përvesim të takzojnë. U isha i vogël e drejtë, kisha me hi për si për asaj muaj, si për asaj muaj. Po edhe me konë artist të shumë, po isha pa hi në shkullë, dhe më për e ndjenë. Unë arrita gjëllok për e muajet qikës, vlohet kullës, e një zesë e muajet tjerë, ti arri muajet. U bona në atë arrita dhe në larmin tjetër. Kështu që krasë një rrë, linda dhe talent. Ne të falenderojmë shumë për intervistën. Ishte shumë kënaqësi që ndërsa erdhëm, vizituam Valbonën, kishim mundësi të komunikonim edhe me ju përmes kësaj interviste. Ju faleminderit, jam mirënjohës, edhe në çdo kohë mosë mëllimit, sakrifikoj edhe bëjt sepse arti është aji që i bashko gjithë të trujet etnike, pa dhe popit e Balkanit dhe të bërës, gjenë e shpirtnore. Të falenderojmë shumë. Ju lutem falenderojmë nga ju. Dhe ju urojmë një jetë sa më të gjatë edhe artistike. Falenderojmë e ju jam mirë njësë. Falenderojmë. Respekt. Falenderojmë.